Njëve keni aplikuar që në fillim? Po, që në fillim. Dhe e keni marrë po kjo besoj ka dhënë një dorë për atë pakin të punojnës të larguar. Unë besoj që hapja e bizneseve do tjetë çështje kohe, duke siguruar ato protokollet që kemi thënë, disinfektimi që tani do bëhet natyrjetese. Po mirë, në një farë mënyrë, ju i keni në listë pagesë, po ata marrin pagën nga shteti. Por ata marrin pagën nga shteti. Kështu që kjo është një lehtësi për ju. Në çështë do drejtet puna, unë nuk i kam larguar nga puna. Ata janë në bordero ato. Ata janë në bordero. Ju deri në fund qershorit jeni të garantuar, sepse të pagën e qershorit e paguajmë ne për ju. 9 prill dhe me 15 maj. Është me pagën e lutur. Gjithashtu po. Pra ke marrë dhe në muajin prill dhe në maj, që automatikisht e ke edhe në qershor. Do të thënë ti ke pas rregull numrin e IBAN-it në kartë. Po, jo, si, si. Ke pas llogari bankare. Po vllai kishte një problem të vogël me IBAN-in se i kishte në euro, po e bëm atë ndryshimin dhe çdo gjë. Që e ka marrë 2 muaj. Po ne marrë 40,000. Dhe ndërkohë jemi duke funksionuar në... Duke funksionuar ambjente për jashtë në përdorin, dhe shërbim të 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 Kemi nisur sot disa takime me biznesin, kemi filluar nga biznesi i vogël, këtu tek pjesa e rrugës e Elbasanit, ku ka shumë bizneset vogla, të cilët në pjesën më të madhe kanë qenë të mbyllur. Dhe sigurisht duke qenë të mbyllur, kanë përfituar nga paketa e parë, ajo e pagës për 3 muaj e pagës minimale. Jo të gjithë personat të cilët janë përfitues paketës dytë, kanë arritur që brenda afateve kohore ta marrin paketën e dytë. Kemi propozuar disa ndryshime procedurale të cilat do të i kalojnë edhe disa nga vështirësitë operacionale. Ne kemi ndjekur me shumë kujdes të gjithë procesin e ankesave të ardhura, si nga individit, ashtu edhe nga tatim paguesit, të cilët nuk kanë mundur që të aplikojnë apo të përfitojnë nga paketa e dytë. Ne u bëmë me dje edhe me numrin total të larguarve nga puna në periudhën mars dhe prill, i cili është rreth 38,000 individ, dhe kemi bërë të mundur që këto individ që de facto janë larguar nga puna për shkak të Covidit, të përfitojnë nga paga e luftës, që nga momenti i miratimit, drejtoria e përgjithshme të tatimeve do të afishojë në faqen e vetë zyrtare të gjithë tatim paguesit që do të jenë përfitues të këtij ndryshimi dhe gjithashtu të gjithë individët që do të jenë përfitues të këtij ndryshimi, të cilët do të kenë kodër në datën 5 qershor që të aplikojnë njësoj siç ka qenë procedura aplikimit për paketën e dytë, pra nëpërmjet portalit i filing. Mbas datës 5 qershor, nëse bizneset nuk do të aplikojnë, ne pagën e luftës do t'ja kalojmë automatikisht të gjithë individëve të cilët duhet të përfitojnë nga paga e luftës dhe do të përfitojnë nga kjo pagë, duke arritur vlerën 176,000 persona.